Grue, në secilën ditë tënde thuaj i vetës, qofsh ajo që je. Në secilën ditë tënde ndër 77 arsye që të imponojnë të tjerët e të bëjnë me u tjetërsue, ti gjeje të vetja kurajën për me u quë buzën në gaz dhe për me vu mbi to një buz kuq, për me ken vetja, për me ken ajo që të mjafton ty. Shpikja vetës një qëllim, largoja pengjet brenda, një nga një dhe gjeje një motiv, diçka që gjithçysh ka me t'i shndrit syt, e me të bo me e rezatue vigjilencën tënde në fillim të secilës ditë. Mos hiq, futën shitoren e parë që të del për para, bleja vetës një Toblerone, ambëlsoj shpirtin me gjanat thjeshta, me gjanat vogla. Çlirohu. Jeto pa frikën e qastit. Fundja gjithçka është veç një qast. Ban me të shkrep synin secilin hap, në secilin vendim, prej vullnetit për me jetue, prej vullnetit për me jetësue. Po që nevoja, trazoja pluhnin botës, arrije cakun që e ke, cakun që e ke synim. Shih veç andrat bukura. Mos e prit veç datën e lindjes e ditën e 8 marsit për me ta çmuar dikush pranin me një lule. Banu razaf e forco themele kështjellash. Pa e muros as 1 milimetër të fatit tënd. Tregoja vetës koordinatat e duhura në secilën shtuhi dhe mos u përkul para asnjë zgjeni. Lirin tënde ta kesh si gjën më të shenjtë mbi këtë tokë. Mos e dhuro, mos e kompenzo, mos e shit asnjëherë. Shndroj për ullët në shtytje e guxim. Me modesti kthej në vepra arti, në forcë, në qëllim, në bindje, në trashëgim. Kështu e tregon madhështinë tënde karshi i ignorancës, karshi i ignorantëve që mundohen me ta ulë vlerën për ditë. Me dignitet qaj shpërgajt e kohës, e thuaja më shpesh fjalën të duhe ndërsy, vetëm dikujt që nuk ta merr për dobësi, vetëm dikujt që të ban me undije vetja, vetëm dikujt që të ban me undije ti. Në një vend ku më shumë ta vlerësojnë bythën se shpirtin,
ku për trut tandin, kush 5 pare si jep, mos u tërzo qike. Zhagitu, katrithu, rëzau, lëpi varat, këthjelu e qohë. Vesh mos u tërzo. Kur, as njëherë, as kund e për as kënd. Për njëri gjallë mos në ndijem, sheli vesht, mos i nga ku iset e bërtit, zani letnjet në kup qilit. Nuk kanë me dasht, dijet e punë. Janë mësua me të pasi ju të pagoj, ama bash punë e madhe. Të ke fundit, kujti duen lajkat apo edhe medaljet, marohë me gjithë një për dele trasëna, mjerim shpirtnar. Rrë natyrën tënde, njeki andrat, e mira e babës. Jepi, e zbara, forcohu, e banu gur. Mosu përkull, theje qdo mur. Dhe kur, aman, kur, mosu tërzo, kur. Falimderit e dashur. Falimderit që i zbathe këpucet kur hyre në zemrën time. Por të lutem shumë, bëhu e mirë, hiqe edhe fustanin, sutjenin, edhe brekën. Këtu bën vapsin ferë, e ti ke ardhur për qëndruar, për gjithmonë. Faleminderit të gjithë atyre që më kanë dashur, të gjithë atyre që më kanë urryer, atyre që më kanë braktisur dhe ata që i kanë braktisur. Çdo herë më kanë ridhënë zjarr dhe rindezur dëshirë. Janë ata që kam harruar dhe ata që nuk do t'i harroj kurrë. Nuk më kam penguar të kujtoj çdo herë dhe të dashuroj përsëri.
Në fush betej, shtratin ka me e këthy. Në lavë ke me u shba, e ka me të përpi. Si kulqet e rësjarë ke me lëshu, ti ki me qenë njeri veç brenda në mu. E jashtë, s'ke me mbet gja, as ti, as qenja jote. Ti ke me qenë unë, e unë ka me shëndrit veç me ty brenda. Ai I ka 2 gra. Një që flen në shtratin e tij dhe një që flen në shtratin e ëndrave të tij. Ai I ka 2 gra që e duan. Një që plaket për brejti dhe një që ja fali rini për ta fshehur pastaj. Ai I ka 2 gra. Një në zemën e shtëpisë së tij, e një në shtëpinë e zemrës së tij. Deshta të hyj në zemrën tënde. U krusa e u bëra lëmsh sa një top. Për prap se prap, zemra jute nuk më zuri dot. Ndoshta dhe do të mund të hyja, por I krusur brenda teje gjithë jetës s'mund të rri. Prandaj të lutem shumë, zgjeroje zemrën ti, më tepër. E më qofë se më zë, do të hyj, pa tjetër. Më fala dheu jam, që kur s'dita me dasht, si që bojnë disa poetë e shkrimtarë, me fjalë të mbaja, metafora delirit, si kënë nëna djalit të shirit. Më falë pa shemnin e Zotit, e mbeso se edhe unë di me dasht, por jo me hile e rrena, jo. Unë di me dasht me shpirt, me vujt me shpirt, e me të mbrojt me shpirt. Edhe në qofë se prap hedhin balë mbi ty politikan të hora që deri nasht kanë ngry, edhe në qofë se prej hallit ka me të lanë maj fund mi zogë shqiptarit, unë ka me ndajt me ty, e ka me dash ma fort, të betohen Zot, ka me të ndajt ditën atë të kryt, tu të ti fresku buz e syt në ujë kryesh, tu të me ku
si fëmijën e djepit, me mjaltë hojsh. Ka me të ndedhë që bukën brikën akut, me gacat e fundit të gjakut. Tu të këndu më të bukën kangla hutit, që armista la i ban me u drejt tutit. E mandej, kur i lodhën të rangjumi, trupin e cuptuan ka me të amblu, me marqë shtrajtën për hu, me thjohë, e me zat let ka me të lutë. Më falë e thjohë, më falë, se unë s'di me tash më pak. Shpesh, kur i ki larg nga vendlindja ime, e shikoj nga larg dhe ja them lam të mirën. Brenda meje, një dëshirë e zjarrt, me ëndje e kërkon kthimin. E kur kthehem ta shuaj për mallimin, as natyra, as njerëzit, as unë, nuk jemi më njësoj. Ky ndryshim ma shton edhe më tepër mallëngjimin, e kuptoj se i gabuar ishte kthimi. E mendoj se ku t'ja gjej asaj bukurie të dikush me strehimin. Në ëndrat e mia, aty, në ëndrat e mia, aty ku e mbaj të gjallë kujtimin, aty ajo bukuri dhe ai mall do të gjej amshimin. Udhje, dua frymen të më marrësh. Më shtrëngo në përqafim e mos më lësho. Jam rob i ndjenjes që veç ti di të më falësh. Më duaj që mendurisht më dashuro. E unë i përhumbur në ofshin e puthjeve, shijoja mrekullinë e trupit tënd. Asgjë nuk dëgjoja. Në thoi fjallë, a luti. Asgjë nuk kuptoja. Çfarë thoi? Asgjë.
Ca fjalë të shkëputura më vinin si javë, ndërsa ti më thaje, më pudh, më dashuro.